Mirëmëngjes, jemi rikthyer në studio dhe le ta nisim direkt atyre me situatën dhe me ngjarjen që ka ndodhur. Bëhet fjalë për ngjarjen që ju tashmë keni mësuar, mjaft e rëndë për realitetin shqiptar, për shoqërinë tonë, ku një burr 35 vjeçar izolon në banesën e tij nënën, gruan dhe fëmijët prej një viti e gjysëm relativisht, i të survejuar gjithkohës me kamera. Për çfarë rasti bëhet fjalë? Kjo ngjarje ka qenë, le të themi, buj për shoqërinë nga ana psikologjike apo e krijimit të një personi që ka menduar që mund të survejoj gjithkohës familjen e tij duke u bërë edhe i fiksuar ndoshta. Por ata dy do na sqarojnë se për çfarë rasti kemi bëjmë fjalë. Sokol Bregu, mirëmëngjes, gazetari më së në televizion. Faleminderit. Dalmita Xhaferi, psikologe, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Do të shtanisim ngjarjen për të hyrë edhe pak më shumë në linjë kol, na thuaj çfarë ka ndodhur dhe si ishte kjo për ju gazetarët. Ju thatë që unë gjithmonë kam një mendim ndryshe nga kolegët. Ju thatë izolim. Edhe unë do doja që edhe unë edhe kolegët e mi mos ta izolojmë si rast. Okay. Sepse i jemi vënë rastit duke pe kapur me detaje, por jo duke shpërndar atë, jo duke sjellë si një fenomen. Nëse nuk e sjellim si fenomen, këto raste pasaj janë thjesht vetëm për një përdorim të pak ditëve si një ushqim i vogël për gazetarë dhe një largim nga ajo që ndodh në të vërtetë në Shqipëri. Shqipëria nuk ka vetëm këtë rast, ka me mira persona të cilët vuajnë nga shëndeti mendor dhe që nuk kanë asnjë lloj kujdesi. Ne ende nuk e njohim mirë institucionin e psikologut. Edhe në këtë rast kam pa shumë debate, opinione të cilët përcaktojnë se cili është ky. Mirë po, një psikologu ose një psikoanalisti do t'i duhej 6 muaj terapi për të kuptuar në të vërtetë se çfarë ka ky person, të paktën 6 muaj. Ndërkohë që mund të ketë persona me 6 ditë kanë vendosur se çfarë kishte. Pa. Në rastin konkret nuk kemi të bëjmë me rastin tipik të shqiptarëve të cilët dhunojnë gratë e tyre për shkak të mënyrës se si jetohet në Shqipëri, që gruaja duhet të jetë nënshtruar e tjerë. Ky është problemi thelbësor i shqiptarëve, duke konsideruar institucionin e gruas si një institucion i cili duhet të jetë më poshtë se institucioni i bashkëshortit, duhet të jetë e dhunuar, e dëgjuar për të bërë punë të shtëpisë etj. Po, ky kishte shkuar për te gruas. Ky në rastin konkret ne kemi këtë një rast i cili vjen nga problemet shëndetit mendor të cilat ne nuk i dim. Sepse duhet jetë psikologu ai që duhet i japi një ai mund ta ketë atë një derivat të një xhelozie të shfrenuar, të një arsye të gjuar deri në këtë. Pra, nuk është rasti tipik i shqiptarëve që dhunojnë familjet e tyre për një tjetër aspekt që njihet në Shqipëri me një përqindje shumë të madhe. Në dinin tuaj ka pasur ndonjëherë konflikt mes tyre sepse të kesh edhe nënën edhe gruan dhe fëmijët, pastaj arrin një tjetër lloj niveli. Izolimi i atij vjen dhe është bërë disa herë denoncim, por me sa duket ka patur një dashuri të fortë midis tij dhe bashkëshortes dhe kjo e fundit nuk ka dashur kurrë që ta prishi këtë martesë duke kujtuar se në një moment çdo gjë është kalimtare. Në fakt, asgjë nuk është kalimtare me persona me shëndetin mendor sepse nëse ti nuk kurohesh, ajo do vi, situata do vi në agravim. Po për një vit e gjysmë ata kishin aktivitet, domethënë dilnin jashtë, shkonin fëmijët në shkollë, në kopësht. Fëmijët shkonin, por nën kontrollin e plot, ndërsa gruaja kishte një jetë izoluar. Duket që i është fiksuar në ndonjë moment. Mos harrojmë që shëndeti mendor i shqiptarëve është goditur 2 herë në 5 vitet e fundit, në fillim nga tërmeti dhe pastaj nga Covidi. Dhe kjo është një rast që mund të dyshohet për xhelozi, por mund vijë nga të tjera situata. Dhe ne na është rritur jashtëzakonisht numri i madh i personave me probleme me shëndetin mendor. A kishte një ndërprerës valësh telefoni siç edhe u raportua në fakt? Të paktën se kanë qenë në raportime të ndryshme nga gazetarë të ndryshëm që në hyrje ose në dalje tek dera ka pasur një ndërprerje të valve të telefonit nga personi. Po, që ta pengonte raportimin. Bashortja, unë nuk besoj se ajo ka qenë për denoncimin në polici. Bashortja nuk kishte një telefon, po këtë nuk e kishte se ai mendonte që ajo do të denonconte në polici. E kishte që të mos kishte komunikim me askënd. Pra kemi një është në derivatet e një xhelozie të jashtëzakonshme të sëmur. Dhe pastaj këto
i takojnë... Po në këtë lloj profesioni, tash Almeida, çfarë derivate psikologjike mund të ketë një person i tillë, pra që krijon këtë lloj skeme, krijon këtë lloj izolimi të familjes, çfarë mund t'i shkaktojë, pra çfarë është realisht? Unë dua t'ju falenderoj që ju gjeni kohën dhe i jepni hapësirë për të trajtuar çështje që lidhen me shëndetin mendor, për të sensibilizuar shoqërinë se si shëndeti mendor i pa trajtuar në format e nevojshme krijon pasaj dhe agravon në situata të tilla. Nuk do doja të kapnim specifikisht e rastin në fjalë, sepse është shumë i rëndë, megjithatë sjellje të tilla zakonisht vihen në rreth e persona që jo vetëm kanë thjesht çrregullime të shëndetit mendor, po kanë sëmundje të mirëfillta të shëndetit mendor. Dhe këtu dua të tregojmë të kujdesshëm, mos ta ngatrojmë me konceptin e xhelozisë, qoftë kjo dhe një xhelozi patologjike, sepse dhe xhelozia patologjike nuk ka rrin, domethënë në rastet ekstreme izolimi. Ne si antar të komunitetit kemi peshën ton të përgjegjësisë, ne si familjar kemi peshën ton të përgjegjësisë. Çfarë kanë bërë rrethi i afërt familjar i dy personave përkatës, duke e njohur situatën intimisht, kanë ndihmuar duke dhënë mbështetjen e tyre, a kanë qenë aty prezent për të thënë ky rast ka nevojë të trajtohet, të referohet tek profesionistët e shëndetit mendor duke parë këtë ndryshim të sjelljes. Personalisht kam shumë të panjohura për rastin, ndaj edhe jam e kujdesshme të bëj analiza. Ne nuk dim si ka qenë jeta e çiftit para një viti e gjysëm. Mirë, po nga përvoja ime, unë mund të them që sëmundjet, cila do sëmundje qofshin të shëndetit mendor apo jo, nuk shpërthejnë me simptomat më të agravuara në mënyrë të menjëhershme. Simptomat fillojnë shfaqen gradualisht dhe përkeqësohen me kalimin e kohës. Në gjithë rastet nuk e justifikon dashuria, ndoshta të gjithë këtë ngjarje që ka ndodhur, meqense thuhet që çifti ka pasur shumë i dashuruar, janë ata që janë dashuruar me njëri tjetrin dhe kanë qenë shumë të lumtur deri në një moment që ndodh kjo ngjarje, që ka një vit e gjysmë. Në gjykimin tim është përkeqësuar në këtë situatë sepse ka munguar një mbështetje aty e familjes së vajzës në rastin konkret. Sa prezent kanë qenë për të thënë ne jemi këtu për të ndihmuar dhe ti nuk je vetëm me fëmijët e tu në këtë situatë. Ne përligjim dhunën në familje dhe shpeshherë themi që ka një diferencë midis dhunës së agravuar në familje dhe shëndetit mendor. Jo, këto shpeshherë janë bashkëshoqëruese të njëra tjetrës. Dhe këtu dua të bëj një diferencim. Jo gjithmonë çdo person që dhunon ka një sëmundje të shëndetit mendor, por padyshim ka çrregullime të caktuara që e bëjnë atë të ketë këtë sjellje të dhunshme me personin që ka zgjedhur. Po ashtu, edhe viktimat e dhunës në familje ka një lloj varësie nga sjellja e personave që i dhunon, përpos presionit të shoqërisë, përpos faktit që ndihen krejtësisht të vetmuara, janë të pafuqishme ekonomikisht për të kërkuar. E qartë, nuk kemi të lëmë të faktorësh. E qartë. Në rastin aktual, ti the Almeida që personat japin shenjat për që më përpara. Mendon që mund t'i ketë dhënë shenjat që në fillimet e njohjes me bashortin e ti, pra personin në fjalë, mund t'i ketë dhënë shenjat të tilla që më pas patjetër kanë agravuar, ka qenë e pakujdesshme dhe bashortja në vështrimin e këtyre shenjave? Jo domosdoshmërisht, prandaj thash ne nuk e njohim jetën e çiftit përpara këtij një viti e gjysëm. Jo domosdoshmërisht në fillimet e njohjes lidhja mund të ketë qenë kaq e izoluar sa ne flasim. Po pa dyshim simptomat shfaqen një nga një dhe në mungesë të trajtimit të dur, ato fillojnë edhe përkeqësohen duke arritur edhe në këto nivele. Megjithatë, unë do doja të preknim pak edhe pjesën e fëmijëve. Po, patjetër. Në përgjithësi, ne si shoqëri justifikojmë dhunën në familje duke trombetuar me forcë të madhe që fëmijët duhet të rriten me të dy prindrit. Divorci është një tabu e madhe, e pa justifikuar, e pa pranuar në shoqërinë e sotme, e mbushur me një lumë të madhe para gjykimesh. Mirë po, nga ana tjetër, nënat kanë dhe detyrën që ti ofrojnë fëmijëve të tyre kushte të shëndetshme ambientale në të cilat ato rriten. Dhe sa e përshtatshme është që një nën sakrifikon jetën e saj dhe bashkë me të burgos pa dashur, pa e kuptuar në një burg të dhunshëm edhe fëmijët e saj. Dhuna nuk justifikohet me faktin që fëmijët do të rriten me të dy prindrit.
sepse bashk me nënën vuajnë edhe fëmijët në të njëjtën formë, edhe bëjnë pjesë të dhunës dhe ka pasaj trauma aty që kërkojnë vite dhe vite punë për të rikuperuar. Ndërkohë Koli, në çfarë situatë në cilin moment jemi të kësaj ngjarje, që personi është i shoqëruar, është i ndaluar, akoma më keq. Akoma më keq në veprimin e ligjor. Ky nuk është një person për t'u arrestuar. Ky është një person për t'u dërguar në institucion, është pastër fare dhe edhe një njeri i cili nuk ka lidhje me nuk ka studiuar kur psikologji ose nuk mund të ketë një lidhje në këtë lloj shkence e kupton fare qartë që ky nuk është një njeri për në burg. Ky është një njeri për në institucionin e do trajtim mjekësor me një herë. Pra shpëton disa jetë dhe shkatron akoma më keq jetën e dikujt, pavarësisht se në këtë moment ne e prezumojmë atë fajtor. Në rastin konkret, ai ishte i ndërgjeshëm personi në fjalë kur i bënte këto veprime. Unë mendoj që jo. Dhe ka probleme të shëndetit. Shqiptarët nuk urohen kur për shkak të turpit që mund të zërë, se nuk e kuptojnë dot që e kanë. Megjithatë, diçka ka lëvizur, sepse në të kundërt, jo të gjithë ato medikamente që shiten në farmacitë tona janë se ka shitje të jashtëzakonshme të antidepresantëve. Dhe ka një rritje shumë të madhe në Shqipëri. Që ne po luatemi në shëndetin tonë mendor është afërsisht, do t'ju sillja një statistike cila u deklarua përpara 6 muajve në një konflikt me armë midis Renias dhe personin në fjalë i cili kishte probleme të shëndetit mendor, u vra në një përballje me aty donin t'ia linin fajin sistemit të shëndetësor, por në fakt vetëm në atë rast nuk kishte një faj, sepse vetëm qarku i Korçës kishte 4.000 persona të cilët merrnin mjekim ambulator në për shëndetin mendor. 4.000 në një popullsi aq të vogël, prap bëhet fjalë në raport me popullsinë një rritje jashtëzakonshme të shëndetit mendor. Duhet ju kujtoj që vetëm brenda këtij muaji ka patur probleme në familje të personave të tillë të cilët kanë dashur të vrasin familjarët e tyre. Dhe sërish ne kemi dërguar Enean, se janë persona shumë dhunshëm në institucionet nuk i mbajnë dot. Shteti nuk bën asgjë në një... Pikrisht, çfarë bën shteti në këtë rast? Po asgjë, asgjë. E arreston, e shoqëron dhe çfarë bën pastaj? E kthen sërish? Shteti në... Sepse s'është për në komisariat? Kam përshtypjen se që kur i mendojnë këto tenderat e mëdhenj, këto historit, i mendojnë për të fituar diçka dhe jo për t'i shërbyer rasteve. Për shembull, ne kemi një dy mega tender të cilat kanë përfunduar në SPAK, siç mund të jenë sterilizimi apo check-up-i. Unë jam kundra fare, shteti duhet të ketë jo 2, po edhe 5. Po një prej tyre duhet të jetë shëndeti mendor dhe një tjetër duhet të jetë ajo e dizintoksikimit nga droga. Dhe përderisa këto të dy ne kemi probleme, drogën dhe shëndetin mendor, absolutisht ata që bëjnë politikat shëndetësore në këtë vend duhet bëjnë këto. Jam dakord që ka patur një ristrukturim të gjitha godinave të spitaleve, të gjithë objekteve të tjera shëndetësore në Shqipëri dhe ka patur një ndryshim, por kjo nuk mjafton. Dhe në vend që të shpenzohen para, duhet të kishim patjetër diçka në një mënyrë të tillë, se si unë jam ekspert i fushës. Ndjej që me këtë ritme kaq të mëdha ku një pjesë e madhe i takon krimeve që vinë nga këto probleme, atëre mendoj që duhet jetë, se janë një rrezik shumë i madh. Por për shtetit, Kol, kanë probleme dhe familjet në vetvete me mos specifikime të duhura dhe mos zbulime të duhura. Do t'i bazohen vetëm instatit. Instat thotë, okay. Ose nuk e zbulon, instat thotë, një në tre martesa në Shqipëri dështon, pra shkon në divorc. Numrin e kemi të lartë. Pra nuk mund të flasim më për këto janë raste specifike nëse ajo nuk e largon bashkëshortin e saj. Instat thot që ne kemi 250 deri në 280 vetvrasje çdo vit. Numër jashtëzakonisht lartë. Pra, ne kemi vetvrasje me viktima aq sa janë vrasjet në Shqipëri dhe aksidentet automobilistike në një vit. I kemi vetvrasje. Këto vetvrasje na vinë nga luhatjet edhe për problemet e shëndetit mendor. Mirë po ne nuk i kurojmë në kohë. Sepse ne kemi frikë edhe kur një person është dukshëm me problemet të shëndetit mendor,
ne i themi që jo kanë se do t'i kaloj se është çështje e fëmirisë. Po bra. Ama bota moderne i ka zgjidhur, unë jam domethënë në di atë debatin e madh që u bë midis atit që e kishte shpikur Xanaxin në fakt edhe kur filloi në përdorimin e madh në Amerikë edhe ai foli në një moment që unë nuk sepse farmaceutika e hodhi më një herë dhe kishte shitje shumë të madhe me personat me ADHD që i quajnë ata që kanë vetëm një luhatje më ndryshe. Pa. Dhe ai tha e kthyet në biznes historinë e kësaj. Unë nuk kur e krijova si një medikament nuk ishte për këtë. Ama ai mban në kontroll të mos jenë në rrezik për shoqërinë. Okay. Në Shqipëri janë gjithmonë. Duke lokalizuar si rast, ky sa kamera ishin të vendosura aty sepse po shikojmë tani nga plana duke u bazuar ka pasur edhe jashtë fare godinës edhe në hyrje të shtëpisë dhe mbrojtje. Ato janë kamera që nuk kushtojnë edhe mund të jetë një sistemi thjesht. Tre kamera kishte, po është sistemi thjesht. Mjafton që e ka menduar një për ta monitorim, domethënë në kushdo, ai atë mund ta ketë. Sot ne themi për xhelozi se ja kemi vendosur, por mund të jetë edhe një fiksim për kontrollin e familjes, mos ja sulmojnë, janë mënyra të ndryshme të ju e tha që është rast studimor, ky duhet të merret dhe duhet të studiohet. Por ai nuk duhet të burgosej, duhet të shkonte në institucionin e mendoni se këto raste të tilla momentin që burgosen rezultojnë që janë persona me probleme shëndetësore mendore dhe lihen të lirë më pas duke mos marrë faktin përsipër për t'i çuar në institucione të kurimit. Ka procedura ligjore të cilat detyrojnë institucionet përkatëse të japin masën e arrestit, pastaj futen ekspertë që vlerësojnë shëndetin mendor dhe i referojnë ligjit shëndetit mendor që mund të jetë izolim dhe trajtimi detyrueshëm mjekësor për një kohë caktuar, është ligji që i rregullon këtë pjesën. Mirpo masa e menjëhershme që duhet të jepet në këtë rast është masa e arrestit derisa të bëhen vlerësimet nga ekspertët përkatës për të dalë në konkluzione. Okej. Okay. Shikoj, pyetja është më natyrshëm është, duke qenë se ai ka pasur grua, aty e themi që okay, xhelozi, fiksim, nuk e di. Ka pasur fëmijët, kalojmë në tjetër nivel, pastaj se sa mund të mendosh ti që kjo është si është pasoj tek fëmijët më pas edhe për traumën që i shkaktohet. Pastaj kemi edhe figurën e nënës në shtëpi, që ne e dim se sa protektive janë nënat shqiptare ndaj fëmijëve, të tyre ndaj djemve sigurisht, po e po. Dhe duket sikur ka qenë nënat shqiptare ndosht që thonë që nëse djali do shërohet, jo djali im s'është për psikolog, jo s'mund ta shtroj djalin se s'ka nevojë për terapi. Se do t'i kaloj, se ka një moment edhe. Po pse djalim, jo s'mund të djalim, do ti arrin në këtë nivel pastaj. E para janë nëna që refuzojnë të pranojnë problemin, sepse ju duket shumë i rëndë. E dyta duhet të përballojnë pastaj edhe nivelin e stigmës që ne si shoqëri kemi për çështje të problemeve të shëndetit mendor. E treta mungesa e informacionit. Zotria e theksoj shumë bukur ka një rritje të lartë të numrit të antidepresantëve që shiten në përfarmacie. Në gjykimin tim ne tentojmë të vetë mjekohemi. Nëse dëgjojmë që Xanaxi qetëson depresionin, atëherë ne rendim të gjejmë forma për ta marrë këtë në mënyrë jo. Se nuk është edhe lehtë për ta gjetur ta marrë. Në mënyrë të jashtëligjshme, pa ndjekur strukturat. E gjen. Të jashtëligjshme, po që është mund të jetë e dëmshme pa diskutim se duhet të jetë. Së pari medikamentet të kësaj natyre krijojnë një varësi të madhe, të ngjashme me varësinë e drograve që ne njohim në përgjithësi. Kështu që merren vetëm në rekomandimin e mjekut specialist dhe ne duhet jemi të kujdesshëm kur tentojmë të vetmjekohemi apo të ndihmojmë të afërm tanë të vetmjekohen. Rasti duhet të ndiqet nga specialisti, duhet të monitorohet për një kohë të gjatë sepse dhe dozat e medikamenteve, pra nuk mjafton që ti të shkosh një herë te specialisti, të marrësh një recetë dhe këtë recetë ta përdorësh her pas here sepse dhe dozat e medikamentit me kalimin e kohës ka nevojë për të rritur apo për të ulur sipas progresit apo regresit që ka në vetvete rasti me një diagnozë të caktuar. Kështu që për të kthyer tek nëna që folëm pak më parë, me siguri ka patur merak të stigmës, merak se situata mund të përkeqësohet. Ne kemi këtë nevojën për ta mbajtur familjen
me të gjitha plagët që ajo ka edhe nuk rendin për t'i shëruar plagët. Me frikën se pasojat do jenë më katastrofike, mirë po më katastrofike se kash nuk ka ku të shkoj. Doja të ndalesha pak edhe tek oli sërish tek problemi pra i dhunës fizike. Ka pasur realisht dhunë fizike të këtë personit? Se është aluduar shumë, është thënë shumë, është përmendur. Po, shiko, të aludosh edhe të marrësh deponimin e mund këtë patur, po bashkëshortja nuk thotë që ka. Dhe ne duhet marrim a priori dëshminë e saj. Të privosh tjetrin nga liria, a ka dhunë më të madhe, qoftë kjo edhe nivel e krahasueshme me dhunën fizike. Bashkëshortja shprehur se djali e urren. Duhet të kuptoni që fëmijët që rriten në ambiente kaq të dhunshme familjare, rriten me një lloj pasaj nëse abuzusi ka tentuar që të ushqej urrejtje ndaj figurës së nënës duke e përçmuar, në vlerësuar, sharë, duke i thënë djalit, po supozojmë që shiko ti je burrë dhe gratë trajtohen kështu edhe forca e burrit është kjo. Pa dyshim që dhe fëmija është në një moshë të tillë që psiqikisht e ka të vështirë të ndajë të mirën nga e keqja, prandaj janë prindrit që modelojnë sjelljen, janë prindrit që vendosin norma. Dhe nëse këto modele nuk vinë të në formën më të shëndetshme të mundshme nga të rriturit, pa dyshim që fëmija do filloj të psoj edhe dëme të kësaj natyre. Me të traume dhe po të njëjtën gjë, ai mund të bëjë edhe nesër. Kur të ketë familjen e vetë, apo... Nuk do doja që të jemi kaq pesimist që të themi që ky fëmijë specifikisht mund të marrë ndihmën e nevojshme, mund ta rikuperojë, mirë po studimet dhe të dhënat empirike tregojnë pa dyshim që fëmijët që rriten në ambiente të dhunshme fillojnë të abuzojnë që në moshën e pubertetit me drogra dhe alkol, fillojnë pasaj të kenë shfaqjen e sjelljes delinkuente dhe në momentin që ndërtojnë familjen e tyre, fillojnë të modelojnë të sjelljen e dhunës, sepse për ta kjo është dashuria dhe për ta kjo është familja. Tek fëmijët dua të shtoj edhe diçka, një mesazh për prindrit që na ndjekin. Mësojni fëmijët tuaj të jenë të dashur në mjedisin e shkollës, sepse jo të gjithë fëmijët e kanë fatin që kur kthehen mbas mësimit në familje, të gjejnë atë strehëzën e sigurisë. Kështu që edukoni fëmijët tuaj të japin dashuri edhe të jenë të mirë, të dashur me njëri tjetrin që të paktën fëmijët që kanë drama të tilla në familje, gjatë kohës që janë në orët e mësimit, të marrin dashuri, të ndjejnë ngrohtësinë edhe të ndjejnë të pranuar dhe të vlerësuar të paktën nga bashkëmoshatarët e tyre. E qartë. Ndërkohë, Kol, thuhet që ai ka paspunuar ose punonte si ekonomist, ka qenë i punësuar dhe jo kështu në arsim është i mirë arsimuar, nuk ka lidhje me është mbaruar dhe në fakultet patjetër. Nëse nuk ka lidhje me këtë, po çdo kujt mund t'i ndodhi një histori, një dramë, një kalim, domethënë se ore në një moment aq është një botë njerëzore. Edhe mund të ketë probleme të çdo lloji natyre. Shua ti, po çdo kujt në këtë vënd, ose çdo kujt në bot, në një moment të caktuar, i ndodhë diçka që i lën një shenjë. Dhe si e kuron, nëse e kuron atë në një mjedis të mirë, mund të shërohet pa ndihmën e një psikologu. Dhe nëse i agravohet, atëherë duhet të duhet një shërbim psikologu, si një shërbim mjekësor. Çdo kujt i ndodhë një dramë, çdo kujt i ndodhë, jeta njerëzore e tillë. Tu bijem dakord pa diskutim, është. Diçka i ka ndodhur për ta gjetur, prandaj psikologët mbajnë 6 muaj rresht për të kuptuar dhe të ti rrëfen gjithë jetën e tyre për të kuptuar se cila është. Armida ka një kundërshton apo të bëjë një ndërhyrje, jo domosdoshmërisht psikologu të mbajnë 6 muaj dhe jo të gjitha rastet duhet të mjaftohen me frekuencën e psikologut. Ka raste që ne nuk duhet të kemi asnjë lloj kompleksiteti, që duhet të bashkë shoqërohen me kurën e dhënë dhe monitorimin nga mjeku psikiatër, të bashkë shoqëruar me psikoterapin që ofron psikologu ose edhe vetëm me kurën e mjekut psikiatër. Ne si shoqëri duhet jemi po kaq të hapur, sa të themi pa komplekse që mjeku psikiatër është një specialist tek i cili ne duhet të shkojmë në momentin që shohim që cilësia jetesës tonë po
po prishet në një mënyrë shumë të ashpër. Po pra, në fillim atë thashje, në duke qenë se ne kemi një ngërç institucionin, pra duhet na çojë shteti, duhet mendoj diçka në përgjithsinë e tij që ta rregulloj këtë. Ne nuk po e kalojmë dot në leo të shtoj diçka. Te psikologu shkohet vërtet si kolegu e vuri në dukje kur kemi shenja dhe gjithë kemi drama, momente që thyhemi, momente që ndjem që si a dalim do të më. Nuk është e thënë që të psikologu të shkohet për 6 muaj resht, mund të shkosh dhe me një seancë të vetme në rastin që ti ke një dilemë, gjendesh në udhkrysh, është identifikuar. Në një zgjidhje si rastin se ke probleme, domethënë edhe me një ditë vizitë tek psikologu këtë. Me një konsultë vetëm në rast se ti ndihesh në udhkryq dhe dëgjohesh me një vesh vërtet empatik, ti mund ta zgjidhësh atë dilemë dhe kjo dilemë ty pasaj nuk të krijon këtë ngarkesën që i shtohen disa të tjera dhe ty të thyen si. Po, koli ka një tjetër. Ashtu sikurse këto 6 muajsh nuk e thash për persona të cilët nuk janë. Ashtu sikurse në histori të tilla si punë e këtij. Është nevojshme që tek psikolog apo tek mjeku psikiatër të ndiqemi për një kohë që i kalon edhe këta afatin 6 mujor, 2 vjet, 3 vjet, në varsësi të nevojave që rasti ka, në varsësi të nevojave që vetë diagnoza ka. Që nuk është koha ajo që duhet të na orientoj, sa është nevoja, dhimbja që ne ndjejmë, presioni që ne ndjejmë, se sa ne kemi ndryshuar, se sa ka ndryshuar raporti që ne kemi me familjar, se sa ka ndryshuar cilësia e marrëdhënieve që ne kemi dhe me kolegë të punës, sa të qëndrueshëm jemi ne në këto marrëdhënie. Të gjithë këto janë indikatorët e parë që ne duhet të kemi në vëmendje kur i referohemi profesionistëve të shëndetit mendor. Shikoj, jeta në përmbyllur kart, po. Jeta në Shqipëri është shumë e vështirë për sa i përket çështjeve të sjelljes dhe edukatës. Pra ti mund të kesh luhatje të humorit dhe luhatje të shëndetit mendor në çdo moment. Gjithmonë unë e shoh Shqipërinë si një për sa i përket edukatës jo mënyrës. Fik si një gotham ku Batmani nuk gjendet kurrë. Sepse ne nuk i kemi një ndërveprim i disë njerëzve problematik. Ti nuk ke një raport mirë me fqinjët. Ti nuk ke një raport mirë edhe në të gjithë këtë qarkullimin e automjeteve. Ti harxhon një kohë shumë të madhe në të agravohesh në trafik. Ti agravohesh me kolegët e punës. Puna është shumë e paqëndrueshme në Shqipëri. Ti shpesh e humbet punën. Pra, sjellja dhe edukata në Shqipëri është shumë e vrasht. Njerëzit ende kryen sjellje të cilat i acarojnë shoqërinë. Dhe nuk është fare e vështirë që luhatja jote e humorit brenda një dite të jetë shumë e madhe. Dhe kjo nuk i ndodh personave të tillë, kjo i ndodh të gjithëve. Çfarë do lloj pozicioni të kesh shoqëri dhe çfarë do lloj detyre që të ketë. Dhe vetëm në Shqipëri njeriu mund sillet 4 ose në 5 mënyra. Ndryshe në shtëpi, ndryshe në punë, ndryshe në rrugë, ndryshe në autobus urban, edhe ndryshe në sepse i duhet të mbrohet në mënyrën e sjelljes që ka shoqëria. Këtu në një vend të tillë, nuk e di, edhe një uniform policie, domethënë nëse ti kërkosh një ndihmë për një adresë, do marrësh një përgjigje negative. Edhe në një shërbim mjekësor nuk ka përshëndetje dhe domethënë shoqëri frustruar e agravuar prej viteve nuk mund të ndryshojmë kaq thjesht, ama nuk jemi të frustruar. Jemi të tillë për tu sepse sa e kalojnë Shqipërinë nuk sillet njëri, as në Athinë, as në Romë, as i sillen kështu si ata që ndryshojnë kushtet, jo, ndryshojnë rregullat, ndryshojnë edin atje që të ngrenë ajër për 1 kilometër më shpejt. Jo, kur vinë në Shqipëri, Shqipërinë e mendojnë sillu i tillë se të mendojnë ndryshe. Po pra. Ja, ky është problemi, nuk jemi, se po ishim, do silleshim, ne ishim dikur nga momenti që na doli diktatura, dhe sillnim vetëm batuta dhe humore nga bashkimi, nga gjitha vendet e Europës. Mirë, po ajo vinte nga që ne nuk i dinim rregullat dhe gjërat. Vidhni nëpër supermarkete se nuk e dinin që ekzistonte një kamerë që shihni. Por ishte një vidhni për të ngrënë bukë dhe nuk ishin në jo, sa mirë vinë gjithë emigrantët nga Greqia, ti shohësh një me shpeci, një përplaset tu, një ulëret. U shkojnë atje në Athinë, as si ishe, nuk i kupton. Të gjithë me rritë në 40 në orë.
Pra, jemi një shoqëri e cila i di rregullat, po kur kthehet në vendin e origjinës, në vendin e origjinës duhet sillesh si lac, si i fort, pa qenë i fort, duhet sillesh i pa edukat, pa qenë i pa edukat, sepse në të kundërt ti mendon se në ambientin dhe në vendin ku jeton, domethënë do në thonjza do të shkelin me këmbë dhe do të marrin për të dobët. Kjo është mënyra. Në një vend ku ti hipën urban dhe nëse lëshon vendin dikujt një të moshuar, ja i kujton se ti e ke ai e kishte frikë. Dhe prandaj, ende nuk e kjo është mënyra se si jeton. Nuk e ndryshojnë dot shoqërinë. Dhe kanë luhatje të kudo do kesh luhatje të humorit. Faleminderit shumë të dyve. Me çasho, ta mbyllë. Në ditë me shi, vetëm shqiptarët ecin për t'i lagur, edhe kënaqen kur lagin ndonjë kalimtar. Mas andaj zihen me grushta. Po. Në një Tiranë me gropa, të gjithë kënaqen vetëm se lagu atë që dhe ecën me shpejtësi. Mas andaj kur zihen thotë on fal, nuk e pash. Po ja më kjo është në një mënyrë. Dhe të dalësh në një ditë me shi dhe të lagësh e të kthesh prapë në... Po shko në një ambient pune. Po. Një agravim i gjithit në një ndryshim humori është. Po, ndryshon humor në Shqipëri, ndryshon humor nga sjellja e njerëzve. Zinxhir gjithdita jote, gjithdita jote. Kole, Ermida, faleminderit shumë që ishi sot. Mersi. Na kënaqni dhe me prezencën tuaj, por shpresojmë se herë tjetër do t'i kemi për ndonjë temë më të butë. Flasim për këtë, por jo për raste konkrete. Po, flasim për pjesën e shoqërisë atë. Faleminderit shumë, një ditë mbar për ty. Shihemi pas pak bashkë.